Ndodhemi pranë bordit rajonal të Kullimit në Korçë. Prej disa kohësh, krau i majt i kanalit të Gjanqit ka pësuar disa dëmtime, dhe si shkak të këtyre dëmtimeve, disa fshatra në zonën përreth kanë ngelur pa ujë për të vaditur tokat bujësore. Fermerët e kanë ngritur të shqetësim prej kohësh. I pyetur rreth kësaj problematike, drejtori i bordit të Kullimit në Korçë, Ilir Cenolli, shprehe se nuk është përgjegjësia e tij për t'i dhënë një zgjidhje këtij problemi, pasi nga ana e tyre është kryer ndërhyrja për pastrimin e kanalit, por zgjidhja përfundimtare do të ishte më anë një investimi madhor i cili është i nevojshëm për t'i dhënë zgjidhje kësaj problematike dhe që fermerët të kenë mundësi për të vaditur tokat e tyre bujqësore. Ai shprehe se vetmja zgjidhje aktualisht është që të menaxhohet situata në gjendjen në të cilën ajo ndodhet. Prej disa kohësh, një sër fshatrash të cilat furnizoheshin me ujë për vaditje nga krau i majt i kanalit i Gjanqit, kanë ngelur pa ujë për shkak të një problemi që ka pësuar ai. Disa pjesë të tubacioneve kanë pësuar çarje dhe si pasoj, uji nuk arrin të shkojë deri në kanalet e këtyre fshatrave. Nga ana e bordit rajonal të Kullimit në Korçë, u krye një ndërhyrje për pastrimin e këtij kanali para nisjes së sezonit të vaditjes, por kjo nuk ishte e mjaftueshme për të dhënë zgjidhje këtij problemi. Para disa ditësh, banorët e fshatrave Vinçan dhe Porodin e ngritën sërish këtë problem për kamerën duke kërkuar për një zgjidhje nga ana institucioneve kompetente pasi prodhimet e tyre po thahen dhe ato janë e vetmja mundësi me të cilën disa prej familjeve të këtyre fshatrave sigurojnë jetesën. Në lidhje me këtë problem, u vënë në dieni dhe drejtori i bordit Ilir Cenolli, i cili u shpreh jashtë kamerave se është përgjigjur disa herë në lidhje me këtë problematik dhe që t'i jepë zgjidhja asaj nevojitet një investim i madh te ky kanal dhe ajo çka mund të bëhet në këtë periudhë është të mirë menaxhohet gjendja aktuale sepse një zgjidhje tjetër nuk ka.